Profesor, ka pasur një moment që ke dashur të tërhiqesh. Jo vetëm nga çështja e pagave ndër vite, por nga ajo që je përballur me brezin, me ciklin që në fakt është shumë delikat, me atë që ti ke dashur të gjesh në këtë sistem, por nuk e ke gjetur. Qofse do thosha ndryshe gënjeja. Por ta thash në fillim që nxënësit të japin energji në çdo kohë dhe në çdo situatë që mund gjendesh ti. Sepse mësuesi është njëri, shkon në shkollë me ata problematikat e veta, po kur është i dashuruar me profesionin dhe sheh ato fëmijë që e kanë vëmendjen vetëm tek ti, merr energji të papara që të harrosh gjithçka kur shkon në shkollë. Kam pasur, por nuk jam tërhequr. Ju thatë jo vetëm paga, po dhe paga. Pra, pagat kanë qenë shumë herë më pak, më thënë, e vështirë për i familje, jo vetëm për ne të dy që kishim për të shkolluar dhe 4 fëmijë, por edhe ato që ishim çiftet e reja kanë qenë të papërballueshme. Po ne kemi përballuar vetëm duke dashuruar profesionin. Nëse nuk e do këtë profesion, është... Po nuk e dashurove, do të thënë, ju jeni gazetare, dhe në qoftë se juve nuk do dashuroni profesionin, sa do e përgatitur të jesh, nuk do mundesh, do jesh jo vetja, po do thuash diçka ndryshe, diçka që të sforcu. Po kur e dashuron profesionin, gjithçka arrihet. Po Zysha ka dashur dhe i moment të tërhiqet se ka më shumë sfida, një grua, një zonjë. Mëmësia, mbase preokupimet të tjera familjare, por ndërkohë pasioni për arsimin ka qenë që ajo që të ka tërhequr. Ka pasur një moment vështirë që edhe je konsultuar me bashkëshortin që unë nuk mundem më? Jo, asnjëherë nuk ka ndodhur. Asnjëherë. Trego që është me forcë ti. Ka karakter. Edhe kur shkoj, që mbaroj mësimin, shkojmë në shtëpi, e diskutoj, gjithmonë më thotë im shoq, profesori, boll thot, unë do shkoj tani si më ka kaluar dita, nga ora e parë mësimit dhe kur ka mbaruar. Diskutoj për mësimin, diskutoj për fëmijët, ky fëmijë sot këtu, dhe më thënë, është i vetmi profesion, thash dhe më parë, që nuk më ka lodhur dhe nuk më ka mërzitur asnjëherë. Kush i sjell më shumë problemet e mësimdhënies, e të nxënit të shkollës në shtëpi? Zulfia, unë e kam prerë. Brenda portës së shtëpisë nuk ka asnjë diskutim. Dola nga shkolla, duhet të flas për probleme tjera, se kam dhe angazhime tjera, duhet, do të thënë, i lëm në darkë pasaj kur bëjmë ato detyrat tona, se ne jemi nxënës gjithë kohën. Për mësuesi është në punë non-stop. Sado që thonë mësuesi ka 4 orë mësimi, 5 orë mësimi. Po kush e ka provuar mësuesi edhe këto që dalin kështu në këto politikanët, se këto politikanët nga mësuesit kanë dalë. Por edhe këto. Unë mendoj që çdo kush duhet i referohet punës mësuesit. Sa ngarkesë ka. Dhe çdo kush ta di vlerën e tij, të di rëndësinë e tij dhe të di se çfarë i sjell kombit. Sepse të marrësh një filiz fëmijën, të punojsh me të për të ndërtuar kurorën e jetës së tij nuk është e thjeshtë. Ka goxha ngarkesë. Po vetëm pasioni është ai që të çon të përballosh çdo situatë. Kur zonja të sjell, më themi, emra nxënësish në shtëpi të atyre që ka kaluar ndër vite, kush e ka më shumë këtë krenarin që unë kam nxjerr nxënës me sukses? Kush e edhe rrugën që ka ndjekur, profesionet që ka ndjekur, ku ata shkëlqejnë, kush e ka zërin më të lartë të këto? Do të them prapë Zulfia. Vërtet, ë? Unë kam shoqërinë këtë ndryshe, për shembull angazhime të tjera dhe Zulfia nga herë më përmend, ky nxënës ka arrit këtu. E ka si çështje ego, si çështje krenarie. E ka krenari. Madje po të vijemi në garë, se ne jemi të dy mësues në shkollën vllazërimi. Edhe me futjen e teknologjisë, Zulfia është shumë herë përpara, jo para meje, por para 90% të mësuesve të ciklit fillor në teknologji.